Instituti i Studimeve Politike ka kryer një anketë me deputetët e Kuvendit të Shqipërisë. Një ndër pikat ka qenë edhe pagat e deputetëve. 92% e tyre shprehen se marrin paga të pamjaftueshme, ndërkohë 77% thonë se me pagat që ata marrin nuk mbulojnë dot shpenzimet që ata kanë. Por çfarë mendojnë qytetarët për këtë gjë? Po u ankohen edhe ato që marrin rrogë pamjaftueshme, natyrë do të vdesim. Mund t'i bëjmë në i këshumë, për shemë, t'i bëjmë një ofertë, kush dojë për atyre që të ndërrojmë vendet. Qëko e t'ullim mund atje, edhe do s'ilim, betohem që do s'ilim më mjësë ato. Pa jalë neve që s'kemi rokë fare. Nuk e imaginoj dot që të bëhet kjo të deputetët. Do t'i japim neve të nëzirë që tani t'ua japë. Kush do nga ta t'a api gojën, dhe unë jam pronto për ta. Okej? Torp t'kera ta deputet që vendojnë është do. Për Sudel, është e vërdet. Mua më dalin 200, jam veti 5 mua më dalin 200 aty në Sudel. Pa është luksi më i lartë, kërkojnë luksi më të lartë, ne pranojmë atë që jemi, është realiteti. Po që naf pas ju doli t'ju arrisin pra progën. Deputetet? Po deputetet marrin rogë të mirë, mbi 2 milion lek. Po e prapë si qahen? Po qahen e mira, jo ne keqa. Kurse ne pensionistët marrim 150. Qërë do bëjmë? Të del t'ju ajo? Jo, së me del fare, me t'keq shumë, shumë me t'keq. Ti i ke shodhë fare, të më spish asin kafe. Ja, më më duke që i marrën të prinë, jo. Po pëse thonë nuk marrëm? Pëse thonë sa du nuk në gopën në herë. Kurse halë e gjithë nuk i shohën. Ti do jepje lek nga tuat atyre? Me qënë se po qajnë ata? Po ti ma, do mu dhonë, do mu marrë borsh në konë. Më jam marrë në një, jam me vadhonë, si gjëna shkretë. Talën ato, talën më i bje ato. 77% e tyre thoshin që asë nuk i delë për të mbuluar shpenzime. Kurse e losive... Po përse në delin? Ne 80.000 lek pension morë une. A bo 33 vete e punë, merë 83 lek pension. Nuk qarëmi ne, se s'kimi ku me qa, qanë atë. Nuk t'ja bëjmë halin e tyre, si t'i ndimojmë? Halin, do t'i ndimojmë. Nuk i di si t'i ndimojmë. Pensioni jo, t'japim atyre. Mos gjeni mangët. Hikja pa e rogën edhe përzenin si deputet. Unë them që marrin shumë. Pse qajen? Se ata maqardhe duan të arjepin poplin samë shumë. I ngopuri nuk e beson kur të pangopurin. Ata kanë arritu në atë shkallë që janë këthirë në që njërë zorë, nga njërë zorë në që njërë zorë.